Olha, meu filho! Shikues të nderuar, mirëmbrëma, ju përshëndesim nga Pallati i Sporteve Rinia në Ferizej, ku sot pritet të zhvillohet ndeshja kampionale javës së 9 të ligës së parë të Kosovës në handball, konkurenca e meshkujve ndërmjet Kastrioti të Ferizejt dhe Samadrexhës. Takimi veç ka filluar. Ndërsa ne ju informojmë me formacionet e të dy ekipeve. Kastrioti paraqitet me këtë përbërje. Me numër 1 Sami Çerkini, me numër 2 Adnan Rudari, me numër 11 Hams Tërshana, me numër 16 Agron Heta, me numër 7 Gjavit Morina, me numër 14 Mustaf Miftari, me numër 3 Veton Prekadini, me numër 9 Fitim Ramadani, me numër 10 Faton Ferati, me numër 13 Zaskoku, me numër 8 Çerimi dhe me numër 12 Arber Shala. Ndërsa skuadra e Samadrexhës, pra ekipi mysafir, paraqitet me këtë formacion. Me numër 1 Safet Maloku, me numër 6 Driton Maloku, me numër 8 Blerim Maloku, me numër 7 Nusret Maloku, me numër 10 Naim Basholli, me numër 4 Refik Maloku, me numër 2 Shaban Tiku, me numër 5 Afrim Basholli, me numër 4 Bekim Sopjani, me numër 11 Besnik Maloku, me numër 8 Mentor Maloku dhe me numër 12 Fitim Bunjaku. Ndeshje në sot me kampionale ndërmjet Kastriotit dhe Samadrexhës se drejton referet nga Prizreni Koro dhe Ibrahimi. Në zotrim të topit, momentalisht gjinden handballistët e Kastriotit të cilët tentojnë që në vijen e 6 metrash të shënojnë gol. Fitim Ramadani shënon gol, goli i tij i parë, liherit ekipi i Kastriotit kalon në epërsi me rezultat 1-0 në minutën e parë të lojës. Handballistët e Samadrexhës tani janë në veprim afër vijës së 9 metrshit, ndërsa lojtarët e Kastriotit formojnë mbrojtje në vijën e 6 metrshit të portës së Çerkinit. Mirë po, lojtarët e Samadrexhës janë efikas dhe shënojnë gol handballisti me numër 7 Nusret Maloku. Rezultati barazohet në 1-1. Në anën tjetër, handballistët e Kastriotit nuk arritën të shfrytëzojnë sulmin nga se gjuajtja e Faton Ferratit përfundoi mbi portën e portierit mysafir. Sërish handballistët e skuadrës mysafire, pra Samadrexha, gjenden afër zonës së 9 metrshit duke tentuar për të kombinuar me bashkëlojtarët e vet. Pra është ky handballisti me numër 11 Besnik Maloku, i cili gjuajti në drejtim të portës së Kastriotit. Mirë po, via e parë mbrojtës e ekipit vendas aplikon mbrojtje të ngjeshur, kështu që nuk lejon befasi. Gjuan handballisti me numër 10 i ekipit mysafir Naim Basholli, mirë po gjuajtja e tij përfundon pranë portës. Në kundër zbritje shënon gol Fitim Ramadani. Epërsia e Kastriotit shtohet në 2-1 në minutën e 2 të lojës. Goli i dytë i Fitim Ramadanit në ndeshjen e sotme. Nga qendra për të dytën herë me radhë nisën handballistët e skuadrës së Samadrexhës. Lojtari me numër 2 i ekipit Samadrexhës Fitim Bunjaku kombinon me lojtarin me numër 11 të ekipit mysafir, i cili është i bllokuar nga handballistët e repartit të mbrojtës të ekipit të Kastriotit. Topi ka kaluar jashtë avies fundore, ndërsa në zotrim të tij gjenden edhe me tutje handballistët mysafir. Lojtari me numër 2 ekipit mysafir është ky Shaban Tiku, tenton të dëpërton afër vijës së 6 metrshit të ekipit vendas, mirë po mbrojtja e Kastriotit me sukses eviton rrezikun. Në anën tjetër, handballistët e Samadrexhës
shënojnë gol. Rezultati barazot për her të dytë, 2-2. Autori golit të shënuar është handbolisti Driton Maloku, pra lojtari me numër 6. Në zotrim të topit gjinden handbolistet e Kastriotit, Rodari kombinon me Tërshanën, Tërshana deri te Ramadani. Ramadani kombinon sërish me Tërshanën dhe Rodari në vijën e 9 metrshit. Rodari gjuan nga afërsia e zonës e 6 metrshit dhe është i sakt. Shënon goli i pari Adnan Rodarit në ndeshjen e sotmi. Rezultati shtohet në 3-2 në të mirë të ekipit e Kastriotit. Handbolistet e Samadrexhes gjindën zotrim të topit të cilët kërkojnë hapsirë për të zhvilluar handball më cilësor afër vijës së 6 metrshit të skuadrës vendase. Mirë po lojtarët e Kastriotit deri në këto moment të fillimit të ndeshjes përpos dy golave të psuar vetëm një herë arritën që të shpëtojnë portën e portierit Sami Qerkini. Handbolistët e ekipit Mysafir pra Samadrexha kombinon në vijën e 9 metrshit tek zona e reptesisë së skuadrës së tyre, mirë po ka gabuar atje handbolisti me numër 10 i ekipit Mysafir është ky Naim Basholli. Dhe tani në zotrim të topit gjinden handbolistët e skuadrës së Kastriotit. Tërshana kombinon me Rudarin, Rudari deri te Ramadani, Ramadani deri te Tërshana, Tërshana tenton t'ja pason topin Ferratit, mirë po një handbolist Mysafir si duket i fundit me top ka luajtur faton Ferrati dhe tani handbolistët e Samadrexhes janë në kundërzbritje, mirë po Adnan Rudari ka ndërhyrë në mënyrë të parregullt. Lojtari me numër 6 i ekipit të Samadrexhes tenton që të gjuan në drejtim të portës e Kastriotit, mirë po mbrojtja e Kastriotit e pengon edhe një herë gjuajtje e lirë në të mirë të skuadrës së Samadrexhes. Handbollisti me numër 2 i ekipit Mysafir është ky Shaban Tiku. Kombinon me lojtarin me numër 7 Nusret Maloku, Qerkini kësaj radhe mbron, mirë po Morina dhe Ferrati nuk arritën të kontrollojnë topin si duhet. Një mosmarrveshje e këtyre dy handbollistëve. Në zotrim të topit gjinden handbollistët e Samadrexhes. Gjuan atje handbollisti me numër 8 si duket në radhët e skuadrës Mysafire. Rezultati barazohet për herë të tretë 3-3. Handbollistët e Kastriotit gjinden në zotrim të topit, Ferrati drejt Tërshana, Tërshana drejt Rudari. Rudari kombinon me Ramadanin, Ramadani deri te Tërshana, Tërshana gjuan. Mirë po, si duket Tërshana ka bërë gabim në vijën e sulmit. Në zotrim të topit është handbollisti me numër 7 i ekipit Mysafir Nusret Maloku. Kombinimet e lojtarëve të Samadrexhes afër vijës së 9 metrshit të ekipit e Kastriotit. Një shmangje e mire handbollistit me numër 11 të ekipit Mysafir është ky Besnik Maloku. Ekipa e Samadrexhes për herë të parë kalon në epërsi në rezultat 3-4 në minutën e 7 të pjesës e parë të lojës. Është kjo ndeshja kampionale e javës së 9 të ligës e parë të Kosovës në handboll, konkurenca e meshkujve ndërmjet Kastriotit vendas dhe Samadrexhes Mysafir. Zaskoku shënon gol, rezultati barazohet për herë të tretë. Rezultati momental është 4-4, goli i par i Ylber Zaskokut në ndeshjen e sotmi. Në zotrim të topit gjinden handbollistët e skuadrës së Samadrexhes të cilët sërish tentojnë që të bashkëveprojnë ndërmjet vete dhe për të krijuar hapësirë më të lirë për të depërtuar nga afërsia e mbrojtjes së skuadrës së Kastriotit. Morina zotron një top, Ferrati gabon. Në zotrim të topit është handbollisti me numër 2 ekipit Mysafir, mirë po dhe ekipi Mysafir gabon, Zaskoku drejt Morina. Në anën tjetër një mbrojtës i skuadrës së Samadrexhes ka evituar rrezikun për herë të fundit. Në kundërzbritje është handbollisti me numër 14 i ekipit Mysafir është ky Blerim Maloku. Gol, ekipi Mysafir sërish kalon në epërsi me rezultat 4-5 në minutën e 8 të pjesës së parë të lojës. Shikues të nderuar, lidhur me ndeshjen e sotme, vlerësime do të na jep edhe kolegu ynë Kemal Luzha.
Jemi duke përcjellur minutën e 9 të takimit, tani atje shuten e mballistët e Kastrioti të Ferizë, ai mirë po gabojnë në kundërshtimin e skuadrës. Kundërshtimi mirë, mirë po më pak ishte gabuar në hapa lojtari me numër 10 i skuadrës Mustafide, ky ishte Naim Maloku. Dhe ata ne kundërshton përsëri gabojnë tash Fezaj, shuton për dytën herë atë nënë, Rudari mirë po ky gabon. Mbron portieri i skuadrës Mustafide, kështu mbetet rezultati 4-5. Dhe përsi një gol për skuadrën nga Samadrexha. Në këto momente jemi duke aplikuar një lojë të shpejtë të lojtarëve të dy skuadrave, kështu që edhe gabimet janë më të shpeshta. Tani jemi i kemi një sulm të skuadrës Mustafide, atje te vija 9 metrashit. 9 metrash për skuadrën Mustafide. Maloku deri te Maloku. Kë kombinon me Maloku mirë, po ja tani shumë bukur atje Morina e Mertopin. Morina kombinon me Hetën, Heta shuton dhe shënon. Shënimi i Hetës, barazim i rezultatit 5-5 në minutën e 10 të takimit. Në minutën e 10 të takimit Ferizajsi barazojnë rezultatin në 5-5. Agron Heta shënon golin e tij të parë. Nga qendronisë në mballistët e Samadrexhës, top Tiku e ka topin, atë kombinon me Maloku, Maloku drejt Tiku, Tiku përsëri drejt Maloku. Kur jemi fjalat e këto mbiemrat e Maloku, duhet të dim se 3 lojtarë apo 4 lojtarë të skuadrës së Mustafidën me mbiemrin Maloku, andaj duhet të keni kujdes, duhet se nuk mundet të themi emrat e tyre. Tani përsëri e kanë topin në mbrojtjet e Samadrexhës, Tiku e ka topin, kombinon të përbukurim me Malokun, Maloku drejt Tiku, Tiku kombinon atë përsëri Maloku. Lejtari me numër 11 ndalet në mënyrë të palejuar të vijë 9 metrash dhe 9 metrash. Referet kanë kolduar 9 metrash për ekipin e Samadrexhës në minutën e 11 të takimit. Ja tani atë për bukurim Maloku, lejtari me numër 11, Besnik Maloku shënon golin e tij të parë dhe shton avantazhin së ekipit të tij në 5-6. Ja, gol i bukur i Berzas Kokut. Goli bukur i Berzas Kokut e shfrytëzoi rastin atje pa u formuar dhe pra mbrojtës e ekipit të Samadrexhës. Shënoi një gol të bukur dhe kështu e barazon rezultatin në 6-6 në minutën e 11 të takimit. Nisen tani futbollistët e Samadrexhës nga qendra, lojtari me numër 11 është ky Besnik Maloku, kombinon me Tikun, Tiku përsëri deri te Maloku, kombinimi i Tikut e Malokut. Ja tani lojtari me numër 6 shuton dhe shënon. Shënimi i lojtarit me numër 6 është ky Driton Maloku. Driton Maloku shënon golin e tij të dytë dhe të shtatin për ekipin e Samadrexhës dhe përsëri sjell avantazh ekipin e Samadrexhës me një gol diferencë. 3 herë kaluan avantazh handballistët Mustafir, tani është topi në duart e Tërshanës, këmbë me Ramadanin, përsëri deri te Tërshana, ky deri te ja për bukuria themi, por më herët referi Ibrahimi ka akorduar 9 metrash për skuadrën e Ferizajës. Morina atje kombinon shumë bukur me Faton. Stata e përsëri drejt Morina dhe Morina shënon. Shënim i bukur i Morinës dhe barazim i rezultatit. Pam një kombinim të bukur atje të Ferratit me Morinën. Morina u gjet thjesht pse miri dhe shënoi golin e tij të parë, barazoi rezultatin në 7-7. Topin e kanë handballistët e Samadrexhës, Tiku kombinatë me Morinën, Tiku me Maloku, Maloku përsëri drejt te Maloku, këtu janë Besnik Maloku dhe Driton Maloku. Tiku e ka topin drejt te Besnik Maloku, përsëri Tiku. Pasi është lojtari me numër 7 Nusret Maloku. Tiku drejt te Nusret Maloku, përsëri drejt te Tiku. Atje është Driton Maloku, do të shuton, mirë po bllokojnë shumë bukur atje lojtarët e Ferizajt. Dhe tani fitim Ramadani, shuti fitim Ramadani dhe shënim. Shënimi bukur, shënimi treti fitim Ramadanit dhe e përsia e Kastriotit të Ferizajt në 8-7. Në minutën e 13 edhe 8 sekonda kanë mbetur të 10 minutën e 13 të takimit. Tani e ngjalli pak atmosferën në palestrën e sportit Verinia fitim Ramadani me golin e tij të tretë dhe të tetin për skuadrën e Kastriotit të Ferizajt. Tani janë në sulm handballistët e Samadrexhës, e vijnë 9 metrashit, lojtari me numër 11 shuton mirë po në mënyrë të paluar është ndalur nga vija mbrojtëse e skuadrës së Ferizajt dhe tani akordohet 9 metrash në të mirë të skuadrës Mustafide. Tiku e ka topin deri te Maloku, nëse Maloku deri te Tiku, ky deri te Besnik Maloku. Kombinojnë Maloku e Tiku, ja tani atë lojtari me numër 10, lojtari me numër 10 shënon. Shënimi i lojtarit me numër 10 është ky Basholli.
Leta Shënan Basholli dhe barazon rezultatin në 8-8 nga qendra nisët hëmbëllistët e Kastriotit Ferizajt. Topi është në duart e hëmbëllistët Ferizajës. Atje ja e tani për bukurit të Shana, shoti mirë të Shanës dhe një gol i bukur. Gol i bukur i Hamës të Shanës dhe e përsi e Kastriotit e Ferizajt 9-8 në minutën e 14 të takimit. 9-8 për Kastriotin e Ferizajt, nga qendra u nisën hëmbëllistët e Samadrejgjës, Tiku kombinatje me Malokun, Maloku deri te përsëri deri te Basholli, Basholli kombinon me Malokun, përsëri deri te Tiku, Tiku deri te Maloku, kombinimi Tiku dhe Malokut, ja tani deri te Basholli. Basholli atë kombinon me Tikun, Tiku e gjen shumë bukur Bashollin, shut i timi, po shtylla kësaj radhe shpëtoi Arbërshalën. Topin e kanë hembollistët e Kastriotit e Firiza, i tagron Heta, kombinatë me Mustaf Miftarin, Mustaf Miftari e Heta kombinojnë së bashku, tani do ta gjej atë Xhavit Morinën. Mirë, por nuk ka arrit këtë, por më parë ka shkelur vijën e 6 metrëshit hembollistët e Kastriotit dhe tani topi është tani par gabime në hapa, gabim në hapa i Bashollit, këtë vreti edhe referi Aziz Ibrahimi, i cili tregoi hapat. Adnan Rudari nga një distancë, nga një distancë prej 9 metrash shënon Rudari dhe sjell Ferizajn në përsi me 10-8. 10-8 për Ferizajn, minuta e 15 e takimit, e përsi prej 2 golash dhe tani përsëri Ferizajësit janë në gjallur në tribunat e tyre. Të topin e kanë hembollistët e Samadrejgjës, lejtari me numër 10 është atje Basholli, kombinon me Malokun, Maloku deri te Tiku, ky përsëri deri te Maloku, kombinimi Tiku dhe Malokut, përsëri Tiku, Tiku deri te Maloku. Besnik Maloku do të shënoj, mirë po është shkaktuar ndërhyrje pa lejuar ndaj Besnik Malokut dhe 9 metrash. Basholli, Basholli kombinon atje me lejtarin numër 14, dhe ata janë atje përsëri. Ka shënuar mirë, por më parë është akorduar 9 metrash. 9 metrash për skuadrën e Samadrejgjës. Aty është drejton Maloku, kombinon me Besnik Malokun, ky deri te Tiku, Tiku deri te Nusret Maloku, përsëri Besnik Maloku, ky deri te Basholli, Basholli shuton, mirë po Arbërshala mbron. Basholli shuton, Arbërshala mbron, ja tani Arbërshala përfitet atje atë Ilbert Zaskokun, Ilbert Zaskoku arrin këtë top, deri te Morina, shut i Morinës dhe shënim. Shënim i bukur i Xhavit Morinës në minutën e 17 të takimit. Rezultati 11-8, 3 gola përsi për skuadrën e Kastriotit. E përsia më e madhe deri më tani prej 3 golash në minutën e 17 të takimit. 11-8, minuta e 17 të takimit. Tani janë në sonë në bollistët e Samadrejgjës. Tiku kombinon atje me Malokun. Maloku deri te Tiku do të shëtan mirë, por shumë bukur. Shumë bukur vepron via mbrojtëse në këtë çast e Ferizajësit. Te Ferizajësve, Kastriotit e Ferizajës mbrojnë shumë mirë dhe tani nuk lejojnë që kurse si të shëtojnë lejtarët Mustafir. Ja, tje tani fitim Ramadani arrin këtë tap mirë, po më herët referët Koro Ibrahimi kanë treguar 9 metrësh. 9 metrësh, atje kemi drejtan Malokun dhe drejtan Malokun dhe Besnik Malokun kombinojnë, ja tani atje deri te Basholli. Basholli dhe gjenat e shumë bukur, ja tani një shënim i bukur i drejtan Malokut. Jo, nuk ishte shënimi bukur i drejtan Malokut dhe tani rezultati është 11-9. 11-9, zvoglim i avantazhit të Ferizajësve. Topi është në duart e Ferratit. Ferrati gjen shumë bukur Ilbert Zaskokun, shut Ilbert Zaskokut dhe shënim. Shënimi bukur i Ilbert Zaskokut, shënimi i tij i tretë dhe rezultati është 12-9 në të mirë të Kastriotit në minutën e 18 të takimit. Është duke rrjedhur minuta e 18 të takimit. Mirë, po tash ka kërkuar 2 minutë pushim të treneri skuadrës Mustafirase, donë të jep disa rregulla lojtarëve të tij, kur e shes në këto momente janë hutuar disa lojtarë të Samadrejgjës, kurse Ferizajësit po aplikojnë lojë gjithë njëmë të mirë, sidomos në mbrojtje. Gjani duke për cilur tani atje të tribinat janë pak sa të mbushur me spektatorë, një numër i vogël i tyre dhe tani do të presim deri sa të mbaroj kjo pushim. Që themi se sa të zhvillohen edhe disa ndeshje shumë interesante, duhet të vequar atë të lojnë të cilën të zhvillohi Trepqa, e cila si vjetë synën të bëtitun e kampionit të vjeshtorë, por si dhe që të jetë
të të kësehemi ndeshës në Ferizaje. Tani ja të këshila që jep treneri i skuadrës Ferizaje, se jep këshila se si të veprojnë në minutat e ashëm, në mënyrë që të jenë sa më të suksesshëm hembollistët e Kastriotit e Ferizajt. Vërtet në këta 5 minutat e fundit të takimit, hembollistët e Kastriotit aplikuan një mbrojtje shumë të mirë, vija e mbrojtjes funksionoi ashtu si duhet dhe kjo i rrjedhë dhe rezultati prej 3 golash diferencë. Ja tani atje kombinojnë lejtarët e skuadrës Musafire, Basholi do të shutoj mirë, po ndalet në mënyrë të palejuar, 9 metrësh për skuadrën Musafire. 9 metrësh drejton Maloku kombinati me Bashollin, mi po është dalur në mënyrë të paluar, lejtari me numër 14, të është kë Blerim Maloku. Lejtari me numër 14, Blerim Maloku, ndalet në mënyrë të paliushme, ja të shutan lejtari me numër 10, është kë Bashollin, mirë po, Gabi me shutan, ja si që pasën e Abëshala në duart e portierit Mustafir, dhe tani rasti mirë për të shënuar, dhe referi ka treguar 7 metrësh. Një ndërhyrje e palejuar në këtë qaste ndaj Nusret Malokut, referi ka treguar në 7 metrësh, dhe tani ball për ball do të gjenden Basholi dhe portieri Arbëshala. Shuti Bashollit, Arbëshala mbron, mirë po përsëri e kanë marrë topin atje, më afër ishte Nusret Maloku, dhe përmirëson gabimin e kolegut e tij dhe zvogëlon rezultatin në 12-10. 18 minuta e 30 sekonda janë zhvilluar deri më tash. Rezultati është 12-10 në të mirë të Kastriotit. Fatën Ferati ka topin atje, për me kulli kombinon me atje me Zaskokun, për sëri janë do vinim atje kombinim bukur Rudarit dhe i Ramadanit. Rudarit që lënë shtyllën mirë për topi për sëri është në duart e mbundisëve të Kastriotit. Ramadani kombinon me Rudarin, Rudari shumë bukur e gjen atje dhe ja shënimi bukur atje i Ferasit dhe për sëri 3 gola avantaj për embolistet e Kastriotit. 13-10, nga qendra nisën për sëri embolistet e Samadrexhës, Maloku e ka atje topin, kombinon për mrekulli me Tikun, Tiku deri te Maloku, ky për sëri deri te Maloku, Maloku deri te Bashulli, ky deri te Maloku, për sëri Maloku, Maloku deri te Maloku, Besniku deri te Nusreti, dhe ja tani atje lejtari me numër 14, Maloku nuk arrin se ta marrë këtë top dhe përsëri topin e kanë futbollistët e mbulesët e Kastriotit e Ferizajt. Rudari do ta gjej Morinën, mirë po në mënyrë të gabuar, dhe kështu e marrin topin e mbulesët e Musafir. Shënimi bukur i Besnik Malokut në kundërsulm. Dhe tani zvoglot rezultatin në 13-11. Një pakujdesi e mbëllisteve të Kastriotit e Ferizaj që kushtoj shumë shtajt, në vend se të shtojnë avantajën në 4 gola, këta e liuan Musafirve që të zvoglojnë avantajën e tyre në 2 gola. Heta se kombinon shumë bukur në Ferati, për së idejt e Heta, Fitim Ramazani do të shëtaj mirë për ndalet në mënyrë të palejuar, dhe 7 metrësh. 7 metrësh për ekipin e Kastriotit të Ferizajt, vetëm ta përcjellim edhe këtë 7 metrësh. Ferati shuton, shtylla e shpëton portierin në mënyrë të paluar ndal Zaskoku, dhe tani do të ndiqni kolegun ton të reporterin e sportit Riad Osmanin. Shikues të nderuar, siç po shihet, handbollistët e skuadrës së Kastriotit po aplikojnë një lojë të hapur në sulm dhe në mbrojtje janë të thuash efikas, mirë po dhe nuk mund të thuash se efikas, po psojnë disa gola edhe jo aq meritor, sidoqoftë jetë skuadra e Kastriotit është në epërsi në këto momente vetëm me një gol diferencë 13-12 pasi që ka shënuar handbollisti me numër 10 i ekipit Misafir Naim Basholi. Goli i tretit i tij në kundërzbritje dhe me tutje janë handbollistët e skuadrës së Kastriotit. Ramadani kombinon me Ferratin. Ferrati gjuan dhe shënon gol. Goli i Faton Ferratit. Rezultati tani shtohet në 14-12 në minutën e 23 të pjesës së parë të lojës. Të themi shikues të nderuar se para këtij takimi është zhvilluar ndeshja e javës së parafundit të 12-ta me radhë e stinorit vjeshtor të Ligës së Parë të Kosovës në handball konkurrenca e femrave, ndërmjet Kastriotit dhe Lepensit të Kaçanikut, e cila përfundoi me fitoren e ekipit vendës me rezultat 22-11. Në radhë të skuadrës së Kastriotit u dallua handbollistja Luljet Raçi me 6 gola të shënuar, ndërsa në radhë të ekipit Mesafir u dallua Gashi me 4 gola të shënuar.
Lojtari me numër 6 i ekipit të Samadrexhës shënon gol. Lepërsia e Kastriotit tani zvoglohet në një gol. Lepërsi 14-13 është ky pra handbollisti me numër 6 drejton Maloku i cili shënon gol. Pas një shmangje të mirë që bëri brenda ose jashtë zonës rreptësisë të skuadrës e Kastriotit. Ekipi i Kastriotit është në zotrim të topit. Tërshana kombinon atje me ndonjë lojtar, mirë po është i penguar nga handbollistët të mbrojtës të skuadrës Samadrexhës. Gjyqtari edhe një herë jepe përparësi për zhvillimin e lojës. Rudari Gjuan topi godet shtyllën VDB deri te Zaskoku. Zaskoku gabon, mirë po për së treti herë Tërshana shëron. Rezultati tani shtohet në 2 gola diferencë, 15-13 në të mirë të skuadrës Kastriotit, goli i parë i Hams Tërshanës. Në zotrim të topit tani gjenden handbollistët e ekipit Misafir, është ky lojtari me numër 10 Naim Basholli i cili vendos të kombinon me handbollistin me numër 2 të skuadrës Samadrexhës. Ekipi i repartit mbrojtës të skuadrës Kastriotit ka formuar blokadë në vijën e 6 metërshit. Gjuan një handbollist Misafir, mirë po topi dëbohet nga shtylla, ka ngabuar edhe handbollistët e Kastriotit. Handbollistët e Samadrexhës tani gjenden në zotrim të topit. Topi ka kaluar jashtë avies ansore, sa rikthimin e ti në loj, pritë të bënë handbollisti me numër 17, Mustaf Miftari, i cili kombinon me hetën, heta deri të Rudari. Rudari kërkon bashkëlojtar të lirë, kombinon me Feratin. Të themi shikues të nderuar se në kampionatin e CVM, handbollistët e Kastriotit, stinorin vjeshtore filluan dobët dhe momentalisht gjindën në pozitën e 9 të rënditjes tabelare me vetëm 5 pikë të fituar. Ka shënuar gol në këto momente Gjavit Morina, kapiteni i skuadrës. Rezultati tani shtohet në 16-13, 3 gola diferencë për skuadrën e Kastriotit. Njëherit goli i treti Gjavit Morinës në ndeshjen e sotme. Skuadra e Kastriotit të mërkurën në palatin e sporteve Karagas Shnepej do të zhvillon ndeshjen e mbetur me skuadrën e Besës e Pejës, ndërsa javën e ardhshme, si që jemi të informuar, Kastrioti do të utoj në Prishtinë, ku do të takohet me Prishtinën e më pastaj me Prizrenin, ndeshja e fundit e stinorit vjeshtor, ku edhe do të përfundon stinori vjeshtor i Ligës së Parë të Kosovës në handboll. Konkurenca e meshkujve ka shënuar gol atje handbollisti me numër 10 i ekipit Misafir Naim Basholli, goli i tij i dytë. E përsia e skuadrës së Kastriotit zvoglohet tani në 16-14 në minutën e 24. Edhe një pushim për skuadrën, në realitet pushim për të dy ekipet, për freskimin e lojtarëve për handball më cilësor. Deri me tani në palatin e sporteve Rinia, vërtet është duke u zhvilluar një handball, mund të themi, mesatar, mirë po lirisht mund të themi se është duke u zhvilluar handball edhe në cilësit më të larta, pasi që handbollistët e skuadrës së Kastriotit janë duke aplikuar një lojë të mirë në sulme, kurse në mbrojtje përpiqen të jenë të sigurt, por herëherë edhe gabojnë. Pra mirë po në anën tjetër edhe skuadra e Samadrexhës është duke zhvilluar handball me ato mundësitë e veta që disponon. Në realitet skuadra e Samadrexhës është duke e shfrytzuar kapitalin e handbollistëve me përvojë, siç janë drejton Maloku, por edhe Naim Basholli, ndërsa Kastrioti nëpërmjet Adnan Rudarit dhe Faton Feratit, por edhe handbollistëve tjerë bën diçme shumë në këtë takim. Në realitet Adnan Rudari deri më tani ka shënuar vetëm 2 gola, por është pritur më shumë nga ai, sikur se Faton Ferati i cili ka shënuar vetëm 2 gola në radhat e skuadrës së Kastriotit, me nga 3 gola deri më tani janë të dalluar Gjavit Morina dhe Ylber Zaskoku. Ekipi i Kastriotit gjendet në e përsi, respektivisht me topat atje fitim Ramadani Gjuar në drejtim të portës Misafire, mirë po atje topi godet shtyllën dhe shpëton portën e Samadrexhës për të mos u futur në rjetë. Në anën tjetër handbollistët Misafir gjendet në kundër zbritje. Është ky handbollisti me numër 10 i ekipit në Misafir, Naim Basholli, i cili kombinon me lojtarin me numër 7. Lojtari me numër 7 ka gabuar, mirë po si duket referet kanë akurduar gjuajtje dënimi afër zonës vijës së 6 metërshit të skuadrës së Kastriotit. Ekipi i Samadrexhës edhe me tutje kombinon afër vijës së 9 metërshit të skuadrës vendase, kombinon atje handbollisti me numër 14 i ekipit Misafir. Topi ka arritur në drejtim të lojtarit me numër 11 Besnik Maloku, i cili gjuan, mirë po portieri Ferizeja Sarbërshala kësaj radhe mbron. Në zotrim të topit është Mustaf Miftari. Ky bukur atje manovron me top mutek mesi i fushës
në parket kombinon me Tërshanën, Tërshana edhe njëherë deri te Miftari, Miftari deri te Ferati, Ferati përpiqet që të kombinon me Ramadanin, mirë po gjuan drejtën portën e portierit Mysafir, kurse tani skuadra Mysafir është në zotrim të topit, është ky hendbollisti me numër 10 Naim Basholli, i cili vendos të kombinon me lojtarin me numër 14 Blerim Maloku, Maloku deri te hendbollisti me numër 2 të ekipit Mysafir Shaban Tiku, Tiku edhe njëherë deri te Maloku, Maloku bukur kthehet dhe kombinon me Basholin, Basholli deri te Maloku, Maloku deri te Tiku, Tiku atje kombinon shkëlqyeshëm me hendbollistin me numër 7 është Nusret Maloku, kombinimet të shkëlqyeshme në këto momente të skuadrës Mysafire, e përsia e Kastriotit zvoglohet në një gol diferencë 16-15 në minutën e 26 të lojës, pra Nusret Maloku ka shënuar golin e tretë deri me tani në këtë pjesë loje në parë të takimit, rezultati 16-15, ekipi i Kastriotit manovron afër vijës së 9 metrëshit, Tërshana atje kombinon në realitet gjuan në drejtim të portës Mysafire, mirë po portieri Mysafir është ky Safet Maloku mbron gjuajtjen e Hams Tërshanas, ekipa e Samadrexhës Horvatët në realitet në kundër zbritje të nton që të kryon hapsirë sa më të madhe për të shpartaluar mbrojtjen e skuadrës e Kastriotit dhe eventualisht për të barazuar rezultatin për herë të katërt në ndeshjen e sot me deri me tani. Ekipi Mysafir pra kombinon, është ky lojtari me numër 2 Tiku, Tiku kombinon me hendbollistin me numër 10 të skuadrës së tij, gjuan atje hendbollisti me numër 10 Naim Basholli, goli i bukur i tij, goli i tretë. Rezultati barazohet për herë të tretë në ndeshjen e sotme, në realitet për herë të katërt, 16-16, kanë mbetur vetëm edhe 3 minuta deri në përfundim të pjesës së parë të lojës, kurse në zotrim të topit në këtë moment gjenden hendbollistët e skuadrës së Kastriotit. Ferati kombinon me Tërshanën, Tërshana bukur deri te Ramadani, Ramadani në vijë në 6 metrash i gjuan në realitet afër zonës rreptësisë gjuan dhe është i saktë. Goli i katërt i fitim Ramadanit, i cili në realitet është lojtari më i mirë deri me tani sa i përket efikasitetit të shënimeve me gola. Skuadra e Kastriotit të shësëri shkalon e përsi me një gol diferencë 17-16. Skuadra e Samadrexhës tani gjende në zotrim të topit, është ky hendbollisti me numër 10 i ekipit Mysafir, Naim Basholli, i cili kombinon atje me një hendbollist të tim, ka intervenuar heta në mënyrë të parregull, gjuajtje e lirë afër vijës së 9 metrashit për ekipit Mysafir. Tiku atje kombinon me ndonjë hendbollist të tij, gjuan atje hendbollisti me numër 10 i skuadrës Mysafir Naim Basholli, mirë po gjuajtja e tij bllokohet nga hendbollistët të skuadrës së Kastriotit, edhe një herë gjuajtje dënime në favor të skuadrës Mysafir pasi që lojtarët e repartit mbrojtës të ekipit të Kastriotit kanë ndërhyrë në mënyrë të parregullt. Në këtë moment ka shënuar gol hendbollisti me numër 14 Blerim Maloku, goli i tij i dytë, rezultati sërish barazohet në 17-17 në minutën e 28 të pjesës së parë të lojës. Zaskoku është në zotrim të topit, kombinon me Ferratin, Ferrati drejt te Tërshana, Tërshana drejt te Ramadani, Ramadani drejt te Ferrati, Ferrati kombinon edhe njëherë me Tërshanën. Hendbollistët Mysafir atje ndërhyjnë në mënyrë të parregullt, sërish në zotrim të topit është Morena i cili kombinon me Zaskokun, Zaskoku drejt te Ferrati, Ferrati departon shkëlqyeshëm dhe shënon gol. Goli bukur i faton Ferratit, skuadra e Kastriotit sërish kalon në përsëri në një gol diferencë 18-17. Dhe tani skuadra Mysafir është në zotrim të topit, është ky hendbollisti me numër 10 i ekipit Mysafir Naim Basholli i cili kombinon me hendbollistin me numër 11 Besnik Maloku, Besnik Maloku kombinon me lojtarin me numër 14 Blerim Maloku, Maloku atje kombinon me Tikun, Tiku bukur ja pason topin hendbollistit me numër 10 Naim Basholli, Basholli atje kombinon me hendbollist të ose bashklojtar të tij, mirë po atje pengohet afër vijës së 6 metrashit nga lojtarët e skuadrës mbrojtjes të skuadrës Kastriotit. Gjuajtje dënimi në favor të ekipit Mysafir, është lojtari me numër 10 i skuadrës Kastriotit, në realitet i skuadrës së Samadrexhës i cili tenton që të gjuan, kombinon në realitet me hendbollistin me numër 7 Nusret Malokun, topi ka arritur edhe një herë drejt Tiku i cili kombinon atje me hendbollistin me numër 11 Nusret Maloku, lojtari me numër 14 i ekipit Mysafir është ky Blerim Maloku, ka gabuar në kapjen e topit, në zotrim të topit është ekipi vendës. Ylber Zaskoku në manovrim bukur atje drejt Morena, Morena shënon goli bukur i Gjavit Morenës, me kaq edhe përfundon pjesa e parë me rezultat 18-17. Vlerësim lidhur me ndeshjen e pjesës e parë do të na jep në vazhdim edhe kolegu Kemal Luzha. Ja në këto momente përfundoi edhe pjesa e parë e takimit.
Rezultati është 97-17, çka që themi, fillimi ishte i mirë skuadrës Kastriotit, mirë, por atje ka mesi i pjesës së parë filluan të binë në tempo embollistët e Kastriotit të Ferizajt, në mënyrë që përsëritën gjallën ka fundi takimit dhe që në pushim të shkojnë me rezultat 97-17. Pra, përfundoi pjesa e parë e takimit, rezultati është 19-17 në të mirë të Kastriotit të Ferizajt. Në fillim pam një lojë të bukur të Kastriotit, mirë pa aty ka Mesi i pjesës së dytë, ra në diçën nga tempoja e embollistëve të Kastriotit, këtë shfrytëzuan embollistët nga Sama Drexha, që tri herë të barazojnë rezultatin në 6-16, 7-17, 7-18, 8-18, mirë po më në fund u këndellën lehtësisht embollistët e Kastriotit dhe arritën që me dy gola përsi të shkojnë në pushim. Rezultati tanëshëm është 19-17, kurse ne dëgjojmë në pjesën e dytë të takimit. Ja, në këto momente, dy shireferve Koro Ibrahimi dhanë shenjë për fillimin e pjesës e dytë të takimit të ndeshjes kampionale të javës së 9 të kampionatit të Kosovës në handball ndërmjet Kastriotit dhe Sama Drexhës, nga mesi fushës së handballistëve të Kastriotit. Ferati kombinon atë me Zaskokun, Zaskoku për drejtë Ferati, Ferati drejtë Tashana, Tashana drejtë Rodari, Rodari drejtë. Ja tani shënimi bukur i Rodarit. Sitim Ramadani kombinon me Rodarin, Rodari shënon dhe e përsia e Kastriotit të Ferizajt në 27-17. Nga qendra nisën handballistët e Sama Drexhës, Tiku atje kombinon me Malokun, ky drejt e Pasholli, Pasholli drejt e Maloku, Maloku drejt e Tiku, Tiku drejt e Maloku, ndalet në mënyrë të parihushëm Maloku dhe 9 metrash. Maloku kombinon me Pasholin, përsëri ky drejt e Maloku. Maloku 9 metrash për skuadrën Mustafiase. Maloku kombinon me Pasholin, përsëri ky drejt e Maloku. Shuti Malokut dhe shënim. Blerje Maloku shënon dhe zvogëlon avantazhin në 20-18. 20-18 është duke rrjedhur minuta e dytë e takimit. Handballistët e Kastriotit nisën nga mesi fushës. Tërshana e Kotopin kombinon atje me Ferratin, Ferrati drejt te Zaskoku, Zaskoku drejt te Tërshana, përsëri drejt te Rodari, Rodari drejt te Ramadani, Rodari, Tërshana, Ferrati, Ferrati drejt te Zaskoku shuton portieri bashkë Malokun mbron, mirë po topi me Ferrati, kombinon me Ilber Zaskokun. Ilber Zaskoku ka shkelur vijën e 6 metrashit. Ka shkelur vijën e 6 metrashit, topi është pronë handballistëve të Sama Drexhës. Maloku kombinon me Tikun, Tiku deri te Maloku, përsëri ky deri te Tiku, Maloku deri te Pasholli, Maloku, Pasholli, përsëri Maloku, Maloku kombinon atje me Maluk, me Tikun, Tiku e ka topin, e gjen për bukuria te Malokun, ndalet ndaj Malokun në mënyrë të palejuar nga handballistët e Kastriotit, 9 metrash. Pasholli kombinon me Malokun, përsëri Pasholli, dhe të shuton mirë, ndalet në mënyrë të palejuar nga Morina, 9 metrash. Maloku kombinon me Pasholin, përsëri Maloku, Pasholli, Maloku deri te Tiku, Tiku kombinon atje me Malokun, përsëri Tiku, don të shutoj. Ja tani atë gjën shumë bukur. Maloku mirë po, ka bën deri Maloku. Topi është pronë e Kastriotit të Ferizajt. Portieri Shala kombinon me Rudarin. Rudari e gjën shumë bukur atje. Morinën mirë po, Morina nuk e arrin këtë top. Morina nuk e arrin këtë top. Dhe tani përsëri në sërën janë hembolistët e Sama Drexhës, shënën pejtari me numër 7 është kjo Nusret Maloku, shënimi ti i 4, 20-19. Ja një pak kujdesia atje e hembolistët e Ferizajës,
dhe në këtë moment, Keku në këtë moment e në la parrymë. Ja, në këtë moment e arriti rrymë elektrike dhe palestën e sport e Verinia, intervenuan dhe kryesia klubit Kastriotit që të bëhet e mundur të zhvillohet edhe kjo pjesë e takimit. Në këtë moment janë duke kryer formalitetet teknike dhe rregullimit të kohës atje në semafor dhe për çdo moment pritet që të vazhdohet pjesa e dytë e takimit. Siç u tha edhe më parë kolegu Riadi Osmani, të mërkurën në Karagaç të Pejës, handbollistët e Kastriotit të Ferizajt i pret një punë vështirë në kuadrat e javës së mbetur, luajnë me Besën e Pejës dhe tani në këtë moment çdo gjë është e gatshme. Minuta e 33 e takimit në pron janë handbollistët e Kastriotit, Fitim Ramadani shuton, mirë po portieri Maloku, Safet Maloku mbron dhe topi është pron handbollistëve të Samadrexhës. Handbollistët të Samadrexhës nisën ka vija e 9 metrashit, Bashulli kombinon atje me Malokun, Maloku deri te Tiku, ky deri te Maloku, përsëri deri te Tiku, Tiku deri te Maloku, Maloku deri te Bashulli, Bashulli kombinon me Malokun, ndërhyrje pa lejuar atje ndaj Bashullit, 9 metrash. 9 metrash për skuadrën e Samadrexhës. Lojtari numër 10 Bashulli atje shumë bukur e gjen Malokun, Maloku deri te Maloku, ishte ai nisë te Maloku, Bashulli kombinon me Bleri Malokun. Bleri Maloku shoton, mirë po shkaktuar ndërhyrje pa lejuar. 9 metrash kanë akorduar dyshire feve Ibrahimi Koro. Bashulli Maloku kombinojnë aty, përsëri topi deri te Maloku, Tiku, Tiku e gjen atje Malokun. Maloku deri te Tiku. Tani një lojë pasive e handbollistëve të Samadrexhës. Dhe pasive e tyre dhe tani topi përfundoi jashtë vijës fundore. Rivenjan Sore, kombinim atje i Malokut dhe i Bashullit, Tiku deri te Maloku, përsëri deri te Tiku, Tiku shoton mirë po Arbashala mbron. Arbashala mbron dhe tani topi është pronë e mballistëve të Kastriotit, Rudari kombinon me Tërshanën, Tërshana deri te Ferati. Ferati shoton, mirë po nuk ishte preciz kësaj radhe. Nuk ishte preciz, rezultati mbetet 20-19. Në këtë moment jemi të duke parë një lojë të ngutur të mbëllistëve të Kastriotit, përndaj edhe rrjedhin gabime. Bashulli kombinon me Malokun, përsëri deri te Bashulli, Bashulli deri te Maloku, përsëri deri te Maloku, shut i bukur atje dhe shënimi i Malokut. Është ky nisret Maloku. Shënimi 5 i nisret Malokut dhe barazim rezultati 20-20. Është duke rrjedhur minuta 35 të takimit. Ja të tani Rudari kombinon me Tërshanën, deri te Ferati, Ferati për sëri deri te Zaskoku, Tërshana, Ferati, ja Adnan Rudari aty do të shuton, mirë për ndalet në mënyrë të palejuar. Është ndalet në mënyrë të palejuar, në në metërsh, Zaskoku, deri te Ferati, Ferati kombinon me Adnan Rudari, në Rudari do të shuton, shuton, mirë për ndalet në mënyrë të palejuar. Ndalet në mënyrë të palejuar. Këtë nuk e ka vrejtur referi Ibrahimi. Nuk ka dëgjuar fishkëllimin e referit Koro. Rivenje fundore për handbollistët e Kastriotit. Ferati kombinon me Rudarin. Rudari për sëri drejtë Ferati, këtë drejtë Ilber Zaskoku, shënimi bukur Ilber Zaskokut. Shënimi i 4 të Ilber Zaskokut, 21-20. Nga qendra nisen hembolistët e Samadrexhës, Maloku, Maloku dhe të Bashulli, shuti Bashullit, mirë po tani referi ka akorduar 9 metrësh, me këtë janë të pakënaqur hembolistët e Kastriotit, Heta dhe Rodari. Si do të qetë vendimi i referit është vendim kryesor. Në disponime kanë topin e tarës Samadrexhës, Maloku atje kombinon me Malokun, këtë dhejt e Tiku, Tiku për dhejt e Maloku, shoti Malokut mi për shtylla, kësta i radhe shpëtan Arbëshallën, Heta shumë bukre gjeni Berza Skokon, mi për kë gabon në uleqet e topit, dhe për sëri topin e marin hembolistët e Samadrexhës.
në Maloku, ma gabar Maloku, për bukuria me topin atje. Xavit Morina kombinon me Ramadanin, shoti Ramadanit dëshënim, shënimi bukur i Ramadanit, fitim Ramadani, shënën golin e ti të fest, goli fest i fitim Ramadanit, dy gole e përsi për skuadrën e Kastriotit të Ferizajt, 22-20, është duke rjedhur minuta 37 e takimit. Nisen nga qendra hembollistët e Samadrexhës, Maloku e ka topin, kombinon atje me Besnik Maloku, këtë drejtë Bashkëshulli, përse i drejtë Beri Maloku, Bashkëshulli, tiku atje gabon, mirë po këtë e përmesën Maloku, dhe shënim, shënimi në sretë Malokut, shënimi ti 6, shënimi 6 dhe zvogrim i rezultatit në 22-21. Xavit Morina, Derit e Tërshana, Derit e Ferati, Ferati me kombina me Zaskokun, përsëri Derit e Ferati, Tërshana, Tërshana Derit e Rudari, Rudari Derit Ramadani, përsëri Rudari e Kathopin, dalet në mënyrë të palejuar dhe ja, me pretë të drejtë, me pretë të drejtë, referi Koro, preja shtën 2 minuta, lejtarin Bleri Maloku, për shkak të një ndërhyrje të palejuar, preja tani të gabimi për përmesim. Morina përmjësën një gabim të embolistëve të Kastriotit, shënën gol të bukur dhe shtën rezultatin në 23-21. 23-21 për embolistët të Kastriotit, është duke rjedhur minuta 38 e takimit. Tiku kombinonet e me Malokun, përsi dhe Tiku, Tiku dhe të Maloku, Maloku dhe të Bashkëshulli, Kursëriku dhe të Maloku, Bashkëshulli e ka topin, dhe të Maloku, Maloku dhënë të shëtën mirë për ndarjet nga heta, dhe nën metër shkanë akorduar dystarët Koro Ibrahimi. Bashkëshulli, Bashkëshulli drejt Maloku, Maloku drejt Tiku, Tiku shëton dhe shënon gol të bukur. Gol i bukur i Tikut, gol i parë i Tikut, mirë po i vlefshëm nga se zvoglohet diferenca vetëm në një gol. Ramadani e ka topin atje, kombinon me Rudarin, Rudari deri te Tërshana, Tërshana deri te Ferati, Ferati kombinon me Ilber Zaskokun, Ilber Zaskoku shuton dhe shënon. Shënim nga një pozitë vështire Ilber Zaskokut, shënimi i tij 5, 5 gola ka shëruar Ilber Zaskoku, kurse rezultati është 24-22, është duke rrjedhur minuta e 39 të takimit. Embolistët e Samadrexhës u nisën nga mesi fushës, topi është në duart të Malokut, ky deri te Tiku, Tiku deri te Maloku, përsëri deri te Tiku, Tiku deri te Maloku, Maloku deri te Bashkëshulli, Bashkëshulli kombinon me Malokun, ky përsëri deri te Maloku, ndalet në mënyrë të palejuar Besnik Maloku, deri te Bashkëshulli, Bashkëshulli deri te Bleri Maloku, ky deri te Besnik Maloku, deri te Tiku, Tiku ndalet në mënyrë të palejuar 9 metrash. 9 metrësh, Besnik Maloku është aty kombinon me Bashkëshullin, Bashkëshulli deri te Bleri Maloku, Bleri Maloku deri te Bashkëshulli, Bashkëshulli ndalet në mënyrë të palejuar nga Ilber Zaskoku, 9 metrësh. Bashkëshulli Maloku kombinojnë atë Tiku, Tiku kombinon me Maloku, përsëri deri te Tiku, Maloku e ka topin, Maloku deri te Bashkëshulli, Bashkëshulli deri te Maloku, përsëri Maloku, shuti Malokut dhe në 7 metrësh. 7 metrësh, Besnik Maloku është ndalur në mënyrë të palejuar. 7 metrësh për skuadrën Musafire. Ball për ball do të jenë Naim Bashkëshulli dhe Sami Çerkini. Naim Maloku merr hap shuton dhe shënon. Shënon Naim Maloku. Shënimi i tij Naim Bashkëshullin të vërtet ishte ky, shënimi i tij i 5. Shënimi i 5 i Naim Bashkëshullit dhe zvogrimi i rezultatit 24-23. Ja, nën Rudari përpiqet të shëtoj mirë për ndalet nga lejtarët Musafirë. 9 metrësh, Morina deri te Rudari, Rudari deri te Ramadani, përsëri deri te Rudari. Ja se si ndalet Rudari, mirë për qenë shumë bukur atje, shumë bukur atje shënon Ferati, shënimi bukur i faton Feratit dhe rezultati 25-23 në të mirë të Kastriotit të Ferizajt. Nga qendra nisën hembollistët Musafir, Tiku kombinon atje me Malokun. Maloku deri te Bashkëshulli, Bashkëshulli për ide Maloku, ky shuton nga një distancë largët, mashtron edhe portierin Sami Çerkini dhe shënon gol e zvogëlon rezultatin në 25-24. Ne tani për disa çaste do të kemi në linjën tonë të
dhe reporterin e sportit Riad Osmanin. Siç po shihet, shikues të nderuar, handbollistët e Kastriotit të Ferizajt dhe të Samadrexhës janë duke zhvilluar kryesisht një lojë mesatare, meqense ekipi vendës është në epërsi her me 1 e her me 2 gola diferencë. Skuadra e Kastriotit momentalisht është në zotrim të topit. Rudari atje tenton që në manovrim të gjuan nga via e 9 metrëshit në drejtim të portës portierit Samadrexhës Safet Maloku, mirë po portieri Misafir mbron në kundërzbritje. Në këtë moment janë handbollistët e skuadrës Misafire. Ky handbollisti me numër 7 i skuadrës Samadrexhës Nusret Maloku i cili gjuan mirë po pengohet në vijën e 9 metrëshit, gjuajti dënimi në favor të skuadrës Misafire. Ekipi Misafir tani gjendet afër vijës e 9 metrëshit dhe manovrojnë me top, respektivisht kombinojnë njëri me tjetrin për të afruar afër vijës e 6 metrëshit. Gjuan atje handbollisti me numër 7 i skuadrës Misafir është këni Nusret Maloku, mirë po portieri Qerkini mbron, në kundër zbriti është Ferati. Ferati kombinon me Zaskokun, Zaskoku gjuan dhe shënon në 26-24 gol i bukur i Ilber Zaskokut. Goli i 6 Ilber Zaskoku deri me tani në ndeshjen e sotme. Handbollistët e Samadrexhës nisën nga qendra e fushës, tani manovrojnë edhe një herë afër vijës së 9 metrëshit, kombinojnë ndërmjet veti. Është ky handbollisti me numër 11 Maloku i cili kombinon me Basholin. Basholli edhe një herë drejt e Maloku. Maloku tenton që të futet afër vijës së 6 metrëshit, mirë po mbrojtja e skuadrës së Kastriotit nuk lejon në këtë moment të bëj pasi, dhe me tutje skuadra Misafire është në zotrim të topit. Është ky handbollisti me numër 10 Basholli i cili kombinon me Malokun. E Maloku drejt e Basholli, Basholli drejt e Nusret Maloku. Maloku atje në alojë në djath tenton të gjuan në drejtim të portës së Qerkinit, mirë po koha e rregullt e handbollistëve të Samadrexhës kanë kaluar për të gjuajtur në portë. Adnani në kundërzbritje gjuan dhe shënon goli Adnan Rudarit. E përsia e Kastriotit shtohet në 3 gola diferencë, 27-24 në minutën e 43 të lojës. Goli i 4 i Adnan Rudarit në ndeshjen e sotme, një ndër handbollistët më cilësor të skuadrës së Kastriotit, Adnan Rudari, i cili është i dalluar në handbollin Ferizajas edhe në të kaluarën, pra është duke kultivuar një handboll mjaft cilësor ku shpresojmë se do të përcjellin edhe brezat që do të vinë. Në kundërzbritje gjenden handbollistët e skuadrës Misafir, është ky Basholli i cili vendos të kombinon me handbollistin me numër 14 të skuadrës Samadrexhës Bleri Maloku i cili është i penguar në mënyrë të parregull, gjuajtje dënimi veç u ekzekutua. Handbollisti me numër 7 Maloku i cili kombinon atje dhe vendos t'ia pason topin Basholit, kombinimi mirë, gjuan Basholli, mirë po si duket handbollisti me numër handbollisti me numër 10 i ekipit Misafir Naim Basholli është i penguar nga një handbollist i skuadrës së Kastriotit në vijën e 6 metrëshit, ndërsa referët të kryesor Koro dhe Ibrahimi akordojnë penalti, ose më mirë të themi 7 metrësh në temir të skuadrës së Samadrexhës. Basholli shënon gol, e përsia e Kastriotit tani zvoglohet në 2 gola diferencë, 27-25 në minutën e 44 të pjesës së dytë të lojës. Në zotrim të topit tani gjenden handbollistët e skuadrës së Kastriotit. Ferati atje kombinon me Tërshanën. Tërshana kërkon bashkëlitar të lirë, bukur ja pason topin Ferratit. Ferrati drejt e Morina, ky gjuan dhe shënon nga një pozitë vështirë, pasi që ishte i rrethuar nga dy handbollistë të skuadrës së Samadrexhës. Gol i vlefshëm i Xhavit Morinës. Goli i 6 i Xhavit Morinës deri me tani në ndeshjen e sotme. Kanë gabuar për disa momente handbollistët e skuadrës Misafire. Ferrati në kundërzbritje shënon gol. E përsia e Kastriotit shtohet në 28-25 në minutën e 44 në realitet e përsia e ekipit Kastriotit është 29-25. Pra skuadra e Kastriotit ka krijuar një përsi solide, mund themi, për finish të këti takimi, me qenë së është ende herët e flitet për finish nga se kanë betur edhe 14-15 minuta deri në përfundim të ndeshjes. Skuadra Misafir është në zotrim të topit, është ky handbollisti me numër 11 i ekipit Misafir, Besnik Maloku, i cili kombinon me Basholin. Basholi gjuan, mirë po topi është i prekur për herët e fundit nga disa handbollistët mbrojtës të skuadrës e Kastriotit. Topi ka kaluar jashtë avies pandore, kurse me njerë bët rivenja dhe riktimi i ti në lojë. Gjuan atje handbollisti me numër 2 i skuadrës Misafir, Shaban Tiku, mirë po gjuajtje e ti përfundon pranë portës së Qerkinit. Megjithat edhe me tutje skuadra e Samadrexhës është në zotrim të topit. Është ky handbollisti me numër 11 Tiku,
Tiku atje vendos të kombinon me ndonjë lojtar, topi ka arritur në drejtim të Nysret Malokut. Maloku edhe njëri ja pasan topin atje Besnik Malokut. Ky kombinon me handbollistin me numër 14 të skuadrës së Samardrexhës Blerim Malokun, mirë po nuk është i sigurt Maloku pasi që ka luajtur në vijën e 6 metrashit në kundër zbritje. Xhavit Morena shënon gol efektiv i Xhavit Morenës. Goli i 7 i Xhavit Morenës, rezultati është ngritur në 5 gola diferencë, 30-25 në favor të skuadrës së Kastriotit, ndërsa në këtë moment në zotrim të topit të gjinden handbollistët e skuadrës së Samardrexhës. Është ky handbollisti me numër 7, Nysret Maloku, i cili vendos të kombinon me ndonjë lojtar. Gjuan atje një handbollist i Samardrexhës, mirë po nuk arriti të godet sakun. Adnan Rodari gjuan pas një kundërzbritje në drejtim të portës Mysafire dhe epërsia e Kastriotit shtohet në 31-25 në minutën e 46. Kanë mbetur vetëm edhe 14 minuta deri në përfundim të ndeshjes. Trajneri i skuadrës së Samardrexhës Hamit Maloku kërkon një minutë pushim për freskimin e handbollistëve të tij dhe për konsultim me lojtarët e Samardrexhës në mënyrë që skuadra Mysafire të rehabilitohet dhe të luaj më freskët në vazhdim gjatë këtyre 14 minutave. Të themi shikues të nderuar se ekipi Mysafir sot në Ferizej u paraqit me lojtar të kalibrit mesatar, mirë po ishin vërtet deri në këto momente mund të themi të barabart sa i përket me skuadrën e Kastriotit, kampionin aktual kosovar nga kampionati i kaluar. Ekipi i Kastriotit duke marrë parasysh handbollist cilësor si qenë Faton Ferati, Xhavit Morena, Adnan Rodari dhe tani në kohë të fundit edhe Fitim Ramadani dhe Ylber Zaskoku, krijua një epërsi mjaftemi dhe tani e përsia për 6 golash diferencë mund të jetë e knatshme deri në përfundim të këtij takimi. Ekipi i Samardrexhës nisët edhe njëherë nga qendra e fushës, është ky handbollisti me numër 11 i ekipit Mysafir Besnik Maloku, i cili vendos të kombinon me Basholin. Basholi edhe njëherë drejt Maloku, Maloku atje drejt Tiku, Tiku drejt Nysret Maloku, ky gjuan por portieri me përvojë Ferizajas Sami Çerkini mbron. Atje një topi gjatë për Ylber Zaskokun, portieri Mysafir ka braktisur portën për të shpëtuar golin. Ylber Zaskoku gjuan me një gjuajtje dinake, mirë po nuk është i saktë në drejtim të portës Mysafire. Portieri Mysafir kishte braktisur me kohë portën. Referi Koro ka sinjalizuar se topi duhet të niset nga vija 6 metrash të skuadrës së Samardrexhës. Ekipi Mysafir gjendet në kundërzbritje. Është ky Basholli i cili kombinon me Malokun. Maloku drejt te Tiku, Tiku edhe njëherë drejt te Basholli, mirë po si duket një handbollist i repartit mbrojtës i skuadrës së Samardrexhës. Në realitet i skuadrës së Kastriotit ka ndërhyrë në mënyrë të parregullt dhe tani penalti në të mirë të skuadrës Samardrexhës. Gjuan atje handbollisti me numër 7 Nysret Maloku dhe shënon. Epërsia e Kastriotit tani zvoglohet në 31-26, ka shënuar pra handbollisti me numër 7 Nysret Maloku. Goli i 7 i Nysret Malokut në ndeshjen e sotme. Skuadra e Kastriotit nisët nga qendra e fushës. Ramadani kombinon me Rudarin, Rudari deri te Morina, Morina deri te Tërshana, Tërshana deri te Ferati. Ky gjuan, mirë po nuk është preciz dhe topi përfundon pranë portës së portierit të Samardrexhës. Në kundërzbritjen në këmbë shpejt janë handbollistët të skuadrës Mysafire. Bukur atje Basholli tenton të gjuan nga vija e 6 metrashit. Gjuan dhe shënon gol. Shënim efektiv i Naim Basholit. Handbollisti me numër 10 i skuadrës së Samardrexhës Naim Basholli shënon gol. Epërsia e Kastriotit zvoglohet në 31-26. Pra epërsi mund të themi edhe jo aq e lartë skuadrës së Kastriotit, të cilët në këtë moment gjenden në zotrim të topit. Zaskoku ka shënuar në këto momente.
shtati Ylber Zaskokut në ndeshjen e sotme. Rezultati shtohet në 32-26 në të mirë të ekipit vendës. Skuadra Samadrexhes tani afrohet në zonës së vijës së 9 metrëshit. Ekipi i Kastriotit mbrohet në zonën në vijën e 6 metrëshit. Është ky handbollisti me numër 11 i ekipit Misafir i cili gjuan në portën e Qerkinit, mirë po nuk shënon. Portieri Sami Qerkini gabon në kundërzbritje. Edhe një herë është lojtarët e skuadrës së Samadrexhes Tiku ka shënuar gol pas gabimit të Qerkinit. Gol i dytë i Shaban Tikut në ndeshjen e sotme. Rezultati tani zvoglohet në 32-28 në të mirë të skuadrës së Kastriotit, ku kanë mbetur edhe 11 minuta lojë deri në përfundim të ndeshjes. Skuadra e Kastriotit është në zotrim të topit. Tërshana Bukur drejt e Ferati, Ferati drejt e Zaskoku, Zaskoku manovron me top. Bukur drejt e Ferati, Ferati drejt e Tërshana, Ramadani gjuan dhe gol. Kombinime të shkëlqyeshme të Zaskokut, Feratit, Tërshanës, Morinës, këtë evulos Ramadani me gol efektiv. Gol i bukur i fitim Ramadanit. Goli i gjashtë i handbollistit Ferizeja. Skuadra e Samadrexhes gjendet në kundërzbritje. Tiku atje vendos të kombinon me Malokun. Maloku kërkon bashkëlojtar të lirë, por është i penguar atje në mënyrë të parregullt. Edhe një herë skuadra e Samadrexhes është në zotrim të topit. Gjuan Basholli, mirë po topi është dëbuar nga handbollistët e skuadrës Kastriotit. Rivenje nga këndi për ekipin Misafir. Është ky Basholli i cili kombinon me handbollistin me numër 11 Besnik Maloku, i cili vendos të kombinon me Tikun. Tiku edhe një herë drejt te Besnik Maloku. Tiku bukur ia pason topin atje Malokut, handbollisti me numër 14 Maloku drejt te Basholli, handbollisti me numër 10. Mirë po ka kaluar atje koha e rregullt për të gjuajtur në portën e Kastriotit. Tani skuadra e Kastriotit është në zotrim të topit. Sami Qerkini vendos të kombinon me Mustaf Miftarin. Miftari atje drejt e Rudari. Rudari kërkon bashkëlojtar të lirë, manovron me top, i afrohet vijës së 6 metrëshit. Zaskoku shënon gol efektiv. Goli i tetë i Ylber Zaskokut në ndeshjen e sotme. Njëherit Zaskoku është lojtari më efikas në radhët e Kastriotit në ndeshjen e sotme, ndërsa në radhët e ekipit Misafir me 7 gola të shënuar, deri më tani dallohen Nusret Maloku dhe Naim Basholli. Gjuan atje një handbollist i ekipit Misafir është ky Tiku, lojtari me numër 2 i skuadrës Misafire, mirë po pengohet atje në mënyrë të parregullt nga skuadra e Kastriotit. Edhe një herë Tiku i cili vendos të kombinon me Malokun. Maloku drejt Tiku, Tiku përpiqet t'ia pason topin Nusret Malokut. Mirë po vija e parë mbrojtës e skuadrës e Kastriotit, e cila është në vijën e 6 metërshit, mirë po nuk lejon befasi. Atje Basholli gjuan, portieri Qerkini mbron, në realitet shtylla shpëton portën e Qerkinit. Mirë po Qerkini është në zotrim të topit, topi ka rritur drejt e Morina në kundër zbritje, gol i bukur i Gjavit Morines. Goli i tetë i Gjavit Morines, e përsia e Kastriotit shtohet në 34-28 në minutën e 51 të lojës. Kanë mbetur vetëm edhe 9 minuta. Në realitet e përsia e Kastriotit është 35-28. Vetëm edhe 9 minuta lojë, skuadra e Kastriotit është në përsi kundër skuadrës e Samadrexhes, një ekip e cila nga e cila handbolli kosovar në të ardhmen pret shumë, nga se si që po shijet këtu në Ferizej. Skuadra e Samadrexhes ka handbollist cilësor, por me punë maksimale mund të bën handbollist të kalibrit të madh të handbollit kosovar. Në këtë moment Faton Ferati ka dështuar nga një gjuajtje në drejtim të portës portierit Misafir. Në kundër zbritje gjuan atje handbollisti me numër 11 i skuadrës Misafir është ky Besnik Maloku. Goli i tij i katërt. E përsia e Kastriotit zvoglohet në 35-29, pra 6 gola e përsi në favor të skuadrës vendase. Qerkini atje vendos të kombinon me handbollistët e tij. Skuadra Misafir aplikon pressing nga skuadra e Kastriotit. Fitim Ramadani është i penguar sipas referit Koron në mënyrë të parregullt afër vijës së 6 metërshit në drejtim të portës skuadrës së Samadrexhes. Handbollistët e Samadrexhes janë të pakënaqur me këtë vendim të referit kryesor Koro, megjithatë spastrohet situata. Adnan Rudari, si duket, është handbollisti më cilësor i skuadrës së Kastriotit, vendos që të ekzekuton vijën e 9 metërshit. Gjuan Rudari gabon, topi përfundon skaj portës së portierit Misafir. Handbollistët e Samadrexhes është gjinde në zotrim të topit, është ky handbollisti me numër 10 Basholli, i cili kombinon atje me lojtarin me numër 14 të ekipit Misafir, është ky Bleri Maloku, i cili veç ka dështuar. Ramadani atje bukur
Gjuan nga një pozitiv shtir nga aloja e majtë dhe shënon gol efektiv i Fitim Ramadanit. Goli 7 i Fitim Ramadanit, të themi shikues të nderuar se handbollisti Fitim Ramadani ndeshje pas ndeshjes është duke treguar një lojë të mirë dhe me të vërtetë është lojtar efikas sa i përket shënimeve të golave. Mirë po presim më shumë në të ardhmen nga handbollisti Fitim Ramadani. Gjuajtje e Basholit, mirë po Basholi ishte i penguar me heret në mënyrë të parregullt nga një handbollist i skuadrës së Kastriotit, edhe një 7 metrësh për ekipin Misafir. Tani stafi drejtuesi, shtabi teknik të skuadrës së Kastriotit vendos që të ndron portierët në vend të Sami Çerkinit. Në port futet portieri me numër 12 Arber Shala, ndërsa penaltin pritet të ekzekuton Naim Basholli, është ky handbollisti me numër 10 i skuadrës së Samadrexhës. Basholli vendos të gjuan nga 7 metrësh, i gjuan mirë po shtylla kësaj radhe shpëton portën e Shalës. Topi ka kaluar jashtë 10 ansorë, ndërsa është rikthyer në lojë. Shala atje tenton të kombinon me Rudarin. Rudari kërkon bashkëlojtar të lirë, manovron me top, topi ka arritur në drejtim të Morines. Morini afrohet vjes së 6 metrësh, i gjuan dhe shënon gol, mirë po goli nuk pranohet, nga se sipas referit kryesor Koro Morina ka shkelur atje vije në 6 metrësh. Në anën tjetër Rudari ka ndërprerë një kundërzbritje të Misafirëve dhe shënon në kundërzbritje. Goli bukur i Adnan Rudarit. Goli i pestë i Adnan Rudarit në ndeshjen e sotme, pasi që ka përmirësuar një gabim të skuadrës Misafire dhe ka shënuar gol Basholli në kundërzbritje. Shënon, topi bllokohet nga Morina në vijën e mbrojtës. Edhe një herë skuadra e ekipit Samadrexhës është në kundërzbritje, e cila ka gabuar. Zaskoku atje kombinon me Prekadinin. Prekadini gjuan mirë, po portieri Misafir mbron. Edhe një herë Zaskoku, portieri i skuadrës së Samadrexhës Fitim Bunjaku mbron. Në kundërzbritje gjenden skuadra Misafire. Gjuan atje handbollisti me numër 6 i skuadrës së Samadrexhës, është ky Driton Maloku, i cili në këtë moment ka shënuar. Goli i pestë i Driton Malokut. E përsia e Kastriotit tani zvoglohet në 37-37 gola diferencë, kanë mbetur edhe 6 minuta lojë deri në përfundim të ndeshjes. Kryetrajneri i skuadrës së Kastriotit, pra stafi drejtues i ekipit vendase, ka kërkuar 1 minutë pushim për freskimin e skuadrës vendase. Ekipi i Samadrexhës në këto momente, pas disa gabimeve të skuadrës së Kastriotit, ka shënuar 1 gol, mirë po të themi edhe skuadra e Kastriotit është në formë, pasi që para pak minutash Adnan Rudari ndërpreu një aksion të skuadrës Misafire dhe me gol efektiv nga gjuajtja afër vijës së 6 metrëshit paraboloi, kështu mund të themi, portierin Misafir Fitim Bunjaku. Të themi se skuadra e Kastriotit dhe ajo Samadrexhës gjenden në pjesën e poshtme të renditjes tabelare dhe me fitoren eventuale të skuadrës së Kastriotit në ndeshjen e sotme, ekipi i Kastriotit u bën 7 pikë dhe është kjo një përmirësim në renditjen e përgjithshme tabelare. Ekipi i Kastriotit e Ferizej të gjendet tani në zotrim të topit në mesin e fushës, një top i mirë për Ramadanin, mirë patje Ferati ka gabuar në pasimin e topit në drejtim të Fitim Ramadanit. Skuadra e Samadrexhës është në zotrim të topit, është ky Basholli i cili vendos të kombinon me handbollistin Driton Maloku. Maloku gjuan, mirë po portieri Çerkini mbron. Rudari është në kundërzbritje, gjet një topin në duart të Rudarit, i cili gjuan nga një pozitë e 9 metrëshit dhe shënon. Goli 6 i Adnan Rudarit në ndeshjen e sotme. E përsia e Kastriotit shtohet në 8 gola, e përsi 38-30. Edhe një gabim i skuadrës së Samadrexhës. Ekipi Misafir në këto momente e ka humbur koncentrimin e lojës, ka bërë 2 gabime të njëpasnjëshme. Skuadra e Kastriotit të shojmë a do të shfrytëzoj këto gabime. Gol efektiv i Adnan Rudarit, goli bukur nga vija e 9 metrëshit, goli 7 apo i 8 i handbollistit më cilësor Ferizaja Adnan Rudarit. Përsia e Kastriotit zvoglohet në 39-30. Në vazhdim për raportin e këtij takimi do t'ju informon gazetari Kemal Lusha. Ja tani atje shënimi bukur i Berzaskokut. Shënimi bukur i Berzaskokut 39-30. Ishte ky shënimi 9 i Berzaskokut. Një herë lojtari më efikas në radhën e Ferizajësve. Shënimi bukur i Berzaskokut dhe rezultati është 40-30. 10 gola përsia më e madhe skuadrës Ferizajës deri më tani. Të referet kanë akorduar
9 metrësh për skuadrën Musafire. 9 metrësh atje, Maloku kombinon me Tikun, Tiku përsëri deri te Maloku. Maloku kombinon me Tikun, Tiku më pa më ato në shpukun fitim Ramadani, kombinon me Rodari, Rodari deri te Morina. Morina gjen hetën, heta ka shkelur vjen në 6 metrëshit. Nga dëshira e flaksit të bëj kombinim atje me Morinën, heta shkeli një zmit, po përmër këtë e përmjësuan në bëllës të të kastriotit, e mërë të përstëri Rudari. Rudari shuton, shuti Rudarit, mirë po shtyla mbron, Morina, shuti Morinës shënim. Morina përmjësuan gabimin e Rudarit, Rudari që lojë shtyllën, Morina priti përstëri topin, shënoj gollë dhe rriti rezultatin në 4-30, 11 gola për si, për kastriotin e Frizaj, 3 minuta para përfundimit takimit. Në pjesën e dytë të takimit, si dhe mos pas 5 minutave, tani është akorduar atë 7 metrësh për skuadrën Musafire. Si dhe mos në mesin e pjesës së dytë, Perizajësit treguan lojën e tyre cilësore dhe arritën që nga 2 gola e përsi të kalojnë në 11 gola e përsi. Kështu që ja tani, për sëri shtylla e shpëtën portierin, 2 penaltitë në pasnesh me nuk arrin të realizojnë në bëllës Musafir, mirë për letari me numër 7, Nusret Maloku, arrin të shënën dhe zvoglën rezultatin në 4-31. 10 gola për si, për Ferizajësit, Fatan Ferati shutën, shënën nga një distanse largët, shënimi i Feratit, dhe rezultati 42-31. 42-31, loj shumë e bukur në pjesën e dytë e kastriotit të Ferizajt. Nëse aplikohet një loj e tillë të mërkurën në Karagat të Pejës, shpesojmë se handbollistët e kastriotit të Ferizajt nuk dhe të kthehen kokullur. Si da që të jetë për cilin të një takimin, atje Gjeri Maloku ka shutuar mi për Sami Qerkini, si portieri vërtet ka rritur të mbroj këtë tëtë. Në anën tjetër, Mustafa Miftari nuk e arrin topin. Topin është për në handbollistëve Musafirë. Kombinatja Maloku me Basholin, shuti Basholit, Basholi shënën. Shënimi Basholit, 42-32. Për sëri 10 gola përsi në të mirë të Kastriotit, kanë vetër vetëm 1 minutë e gjysë më deri në fundë, Mustafa Miftari, shënimi bukur. Shënimi bukur i Mustafa Miftarit, shënimi ti i parë. Shënimi ti i parë, mirë po aktivë, dhe i disponoj shikusit në palestën e sport të Verinia. Topin e kanë handbollistët e Samadrexhës, Basholli atë gjen Malokun, Maloku shuton, mirë po Sami Qerkini mbron. Shumë bukur i pret topat Sami Qerkini, portier cilësor i cili edhe në turneun e cili u mbajt përndet e pesës së Flamurit të shpallur portier më cilësor, tani atje shumë bukur Zaskoku shënon. Shënimi bukur i Ilber Zaskokut. Ilber Zaskoku shënon golin e tij të 10 dhe rezultati është 44-32, 12 gola përsi për handbollistët e Kastriotit, e përsia më e madhe takimit deri më tani. Lojtari me numër 7, Nusret Maloku shënon. 33-44, 11 gola përsi për handbollistët e Kastriotit, të cilët në këtë moment nisën nga qendra. Ferati kombinon me Rudarin, Rudari kërcen do të shënojë nga distancë largët dhe e humb topin. Ishte distancë largët për të arritur, mirë po ka menduar se janë sekondat çastet e fundit takimit, dhe pse kishte ku që të shëtën, dhe tani këtë e shrujtëvën të mbëllishtët Musafirë. 44-34, 10 gola e përsi, 10 gola e përsi në të mirë të Kastriotit. Ka ngellë vetë me 15 sekundet e fundit, Ferati atje me top, shkonë në shëtën, portieri mbronë. Shëtën Ferati, portieri mbronë, 6 sekundet e fundit, ja tani atje portieri shëtën në portën e Sami Qerkinit. Takimi ka përfunduar. Fjallin e ka tani në fund reporterin e sportit Riad Osmani, i cili do të mundohet që të kontaktoj me ndërin nga lejtarët e skuadrës Ferizajt. Që themi pam një lojë shumë cilësore, lojë kolektive ekipit Ferizajës, lojë e cila ishte jashtëzakonisht cilësore, sidomos në pjesën e dytë të takimit, ku pam një lojë shumë të bukur të ekipit të Kastriotit, lojë e cila në qo se zbatohet edhe më tutje, në qovë se zbatohet edhe më tutje, mund t'ju sjell fitore të një pasnishme të Kastriotit, dhe t'i kthej si kurse në qastet e më pashme, dhe ndoshta të bëjnë konkurent kryesorë për titullin e kampionit. Si do që të qoftë, kolegu Riad Ismani do të mundohet që këtë kontaktoj me ndërin nga handbollistët tanë,
por të shofim tash pa do të arri apo jo. Këtu pranë mikrofonit kemi handbollistin më cilësor të ndeshjes së sotme Kastrioti Samadrexha Ylber Zaskokun, i cili shënoi 10 gola dhe kënaqi me lojën e demonstruar këtu në pallatin e sporteve Rinia në Ferizaj, ku skuadra e Kastriotit me plot merit në poshtë Samadrexhën. Ylber, si e vlerësoni ju në pika të shkurtra ndeshjen e sotme Kastrioti Samadrexha? Po ndeshjen e sotme Kastrioti dhe Samadrexha vlerësoj që këtu ka fituar as Kastrioti Samadrexha. Sporti hembolli kosovarëve që aty hes me hapat më cilësitetit, në cilësi në rang ndërkombëtar. Mirë po edhe ne pas do loje pak të dobta derisa e më kompletu, besoj se sot kena treguar lojë të kënaqshme për publik dhe për qytetarët e Ferizaj. Kastrioti të mërkurën do të zhvillon ndeshjen e mbetur kampionale në pallatin e sporteve Karagash në Pej me skuadrën e Besës. Sa jeni optimist me rezultat pozitiv nga ky takim? Po, mbasi që jena kompletu tash, besoj se edhe cilësia është mirë me trajnerin tash, me trajner të ri Halit Morinën. Besoj se do ta mposhtim edhe Besën e Pesë, megjithëse kemi në lojë për kupë, mbasi që hopëm gjysë komplet kemi qenë. Besoj që me në lojë kampionale presim fitore në Pesë. Ylber, ju falenderojmë për këtë bisedë dhe ju dëshirojmë sukses në të ardhmen. Po, faleminderit ju e për thirrjen dhe kisha përshëndetje edhe një herë shikuesit me brojitë, pse që lojat tjera do të kënaqen më tepër me ekipin hembollistik të Ferizajit. Faleminderit. Shikues të nderuar, këtu pranë mikrofonit kemi edhe kapitenin e Kastriotit Xhavit Morinën. Xhavit, çka mund të na thoni lidhur me ndeshjen e sot me Kastrioti Samadrexha? Po, sa i përket pjesës sportore, ka qenë një temp tepër i ngadalshëm. Për arsye se në gjatë së jale kena pas mjaft edhe disa loje për shakë turnire, dy loje edhe me Besën e Pesë kena pas një loje, ndërkohë që ka rezultuar detyrë e pak një loje, kurse në pjesën e dytë u kthjellëm edhe lojtëm pak më mirë dhe fitëm. A mendoni deri në fund të kampionatit kanë mbetur edhe 3 xhiro, sa jeni optimist që skuadra e Kastriotit do të arrijë rezultatet e favorshme në këto 3 takime? Po besojmë se 3 xhiro do të korëm sukses, sepse ka fundi ekipi e se ka njësë më konsoliduar. Besoj që edhe me stërite që do t'i bëjmë gjatë kësa javës, kena një loj me Besën të mbetë, besoj që mësë jemi komplet, besoj që do t'fitojmë edhe në të. Xhavit, ju falenderojmë për bisedë dhe ju dëshirojmë sukses në të ardhmen. Faleminderit dhe juve gjithashtu. Shikues të ndëruar, me kaq po e përfundojmë raportimin nga pallati i sporteve Rinia, Kastrioti Samadrexha, skuadra vendas shënoi fitore plotësisht merituar. Ju falenderojmë dhe miropafshim deri në emisionet e ardhshme sportive.